В шатрат бистрице шалес церай дхе кошто Австриян пржат магистралес Митровис Лепасович не верит Косовас. Në kushte normale, në të tri fshatrat e banuara me shqiptarë të cilat kufizohen me fshatrat serbe, shkohet për një orë gjysmë me një minibus të ofruar nga Ministria për Kace. Meqense fshatrat Ceraj, Kosovë dhe Bistrice Shales janë në kuadër të komunës së Leposavicit, që nga shpallet pavarësisë së Kosovës në shkurt të vitit të 2008, nuk kanë ku t'i adresojnë shqetësimet e veta. Këtu mungon mbështetja e institucioneve të Kosovës, përderisa nga komuna e Leposavicit ata ndjehen të përjashtuar. Tri fshatrat, njëjtë. Ceraj, Bistrice, Kosovë. Ne jemi në skajt për të mirë të herojnë, komunë Leposavicit, kush se interesën për rrugë, këtë në kërështë jemi mirë që tu, edhe se lëshuem kërsh, kërsh malë, o vend linja e më burë, kom, kom, që tu do me ne, që tu do me metë. Qërë për jetëni ju, këtu, qërë për jetëni? Pa, qërështë, unë në pension, këtë që atë e ruanë, shumë që tu. Kena që më kërkesa, e kërkesa për që të kam bebusin që pagun ministria, këto veç një herë në ditje vjenë, na që në qytetë edhe mo këtheu që është dushpi. Sko kur farë perspektive këtë veç, na parrim halaqë të. Ahmet Musa nga Kosova shpreson një ditë më të mira për pastarësit e ti. Jeta këtu është bërë e padurueshme. Kushtet për bujqësi nuk janë të mira. Kemi mbetur të izoluar me që edhe minibusin në dërgonë në Mitrovic, por këthimin nuk e bën. Nuk shë mirë kërgjë burë, kërgjë nuk shë mirë. Kërgjë. Që kjo ullë ka njësë mu i di, se tri vjetë që është të vërdë, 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 kur gjë his tak, s'ka. S'ka halë ku përshkujnë, popli përshkujnë, njën shkujnë, me të thotë, kështu, bistri, ceroj. Ko shka kërë, dhe ko shka, s'kipin që më thonë, autobusin e jërën ditjeve të qërën, me të këthyrë nuk kërën, qështu. Për kundër të gjitha problemeve, shpresa se një ditë institucionet e Kosovës do të fusin në nëmbrellin e vetë edhe këto fshatra që ndronë, ndërsa thirit e banorëve vazhdojnë. Policia në veri thonë se ka siguri për të gjithë banorët. Dosim për një situatë të cilë është e qetë, pa incidente madhore të cilat në forma ndryshme do të ndikonin ose të cenonin drejt për drejt sigurinë e përgjithshme në vend. Sigurisht që kemi incidente të cilat janë kryesisht të karakterit të rendit publik, po janë incidente të cilat kontrollohen dhe monitoron nga policia Kosovës. Ajo është farë shumë rëndësishme, nuk kemi incidente të cilat janë të formave të karakterit të cilat rëndojnë ose destabilizojnë përgjithsisht sigurinë e përgjithshme. Mungesa e shtrirjes që pushtetit të Prishtinës në veri të Kosovës mundësoj edhe lëzimin e kontrabandës. Mesazhi i banorëve të këture fshatrave për institucionet qendrore është që ata t'i kthejnë sytë për këture fshatrave se edhe ne nëse shpërgulimi, atje nuk përmbetet asnjë shqiptar, thonë banorët e zhgënjur.